Profesioni, më përmendja se këto rënd por është një neglijencë e kuvend komunal, gjithësisht atyre që janë përgjithë për shurën në lejës, po sidomos këto po dominon rëshveti, apo një shka tjetër, ata që dojnë të marin leje, me siguri se nuk mund të marin, kërsa atyne që nuk do të lëshohet, me siguri lëshohet, edhe kështë përdorin ato, dhe merë lejen për 1-4, 2-4, 5-4, 10-4, që aty dësoj që qëndrën në arsyja, pëse është korupcioni, apo neglijencë atyne. Po, prokuroria i shek këto? Po, natyresht se edhe prokuroria do të marë masa, po, sigurisht edhe ta me qënë se nashta jenë halon në gjumin, në dimëror, jenë se ka dalë gjumin, e besoj që një ditë të zgjohen edhe zera do të binë binore që i meritan popullit. Maspori, mu e sa më duket, janë të i bo pak, pak jo, po bu për shumë gozat partijake, më së marrë veshtje nërmjet veti, e dyta janë tarifat shumë nolta për neve, për ndërtim tari, shtrajt është arhitekti, geodeti edhe administrata është te për e së nërgarkur, që ashtu që asë informatat e duhur asë të jepen komplet shka duhesh me vepruq është me vepruq. Që shto është mendimi jam. Unë e di edhe disa njerës për një nënë shkrim ka prit një mujtet, dy, jela, aja ty, po s'per një në shkurë, në ujëdhë në pilonin, s'per një në shkurë, në në tjetër, në qështu. Po, biznismet e mëdhej, po i marrin shëndet. Biznismet e mëdhej i marrin se nuk muj me thonë, a është në pytje korupcioni e rëshveti, po së është të thonë në veç me thonë tullë, ato është me shantaj ti mu në ty. Biznismeni, ja kryen dojë për shërbimit shtrajt, të një dhe ja bënë të shvejt ato. Me që thotë, kjo është korupcion? Me një mënyrë tjetër.